Gjykata ka vendosur detyrim paraqitje për 4 protestuesit e arrestuar për dhunë në protestën e opozitës para Bashkisë së Tiranës. Në mbështetjet të tyre ishin në seancë gjyqësore dhe deputetë rithemelimit. Në data 18 deri më 21 prill të këtij viti u zhvilluan mbledhjet e pranverës së Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe grupit të Bankës Botërore në Washington të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ministri i Financave Ervin Mete dhe guvernatori i Bankës së Shqipërisë Sejko morën vlerësimin e FMN dhe Bankës Botërore për qëndrueshmërinë e ekonomisë shqiptare. Pasi gjykata e posaçme i dha të drejtë ish-ministrit Ilir Beqaj që 602 fashikujt i marrë në mënyrë elektronike, këtë të hënë ai është paraqitur në prokurorinë e posaçme, ku ka dorëzuar një hard disk me qëllim marrjen e materialeve. Pas dështimit të referendumit për shkarkimin e kryetarëve të komunave në veri, qeveria e Kosovës i ka bërë thirrje Bashkimit Evropian që të heqë sankcionet, duke thënë se e ka përmbushur detyrimin për shtensionimin e situatës. Europa është kontinenti që popson ngrohjen më të shpejt dhe temperaturat po rriten pothuajse sa dy fishi mesatarës globale. Kështu raportuan dy organizata botërore të monitorimit të klimës dhe ajo meteorologjike OKB-s dhe Agjencia e Klimës së Bashkimit Evropian. Një derbi që mund të futet në histori, sonte në 20:45 luhet Milan Inter me Zikaltrit që me një fitore shpallën kampion për herë të 20 në Serie A italiane. Ndërsa për këta tifozët kanë krijuar një atmosferë të jashtëzakonshme. Kulla veneciane në Durrës e ndërtuar në shekullin e 15 pas restaurimit është ndërruar në qendër informacioni. Rama ndau sot pamjet dhe thot se është instaluar një program teknologjik për rrugëtimin përmes thesareve të trashëgimisë kulturore.